Ndërkohë që Bashkimi Evropian po ndërmjetëson dialogun mes Beogradit dhe Prishtinës, një deklaratë fort vjen nga kryeministrja e Serbisë. Ana Brnabić është shprehur se normalizimi i marrëdhënieve mes dy vendeve varet krejtësisht nga ajo se çfarë do të ndodhë me serbët në pjesën veriore të vendit, e për të cilët ajo kërkon një lloj autonomie. Në një intervistë për agjencinë Bloomberg, kryeministra serbe ka thënë se për statusin përfundimtar të Kosovës do të vendoset në fund të rrugëtimit. E pyetur nëse Serbia është e detyruar të zgjedhë midis lidhjeve më të ngushta me Rusinë dhe antarësimi në Bashkimin Evropian, ajo tha se do të rreshtohet në krahu të Unionit, edhe pse Moska përkrah fuqishëm politikën e Beogradit. Kryeministra e parë homoseksuale në Evropën Lindore është shprehur se do të vazhdojë rrugën e nisur nga paraardhësi presidenti Aleksandar Vučić për të antarësuar vendin në Bashkimin Evropian deri më 2020-ën. Por zëdhënësja e shefes së diplomacisë evropiane i kujton Serbisë se koha e integrimit të vendit varet nga normalizimi raporteve me Kosovën.